Tre shenjat e horoskopit që kanë më shumë shanse për t'u pasuruar. A jeni kurioz të dini se kush janë ato? Luani. Luani u fut në këtë listë pasi krimtaria dhe besimi tyre do t'i ndihmojë ata të shkojnë në maj. Shenja e Luanit është e famshme për krenarinë, por një nga tiparet e tyre më pak të njohura është se ata duan të eksperimentojnë dhe të kenë mënyrën e tyre për të bërë gjëra. Ata janë komunikues të shkëlqyer. Ata din të bindin të tjerët të bëjnë gjëra, prandaj edhe shumë prej tyre janë gjithmonë CEO. Luani do të bëjë gjithçka për të arritur qëllimin e tij. Peshorja. Sipas një studimi të publikuar së fundmi rezultoi se ka më shumë miliarder të shenjës së Peshores krahasuar me shenjat e tjera. Kjo s'është surprizë pasi Peshoret njihen për dashurinë që kanë ndaj luksit dhe parave. Janë diplomatë dhe mirënjohës, gjë që i ndihmon shumë në botën e biznesit dhe marrëveshjet fitimprurse. Shijes së tyre të shtrenjtë i duhen shumë, por shumë zero në llogarin bankare. Akrepi. Pasioni dhe intuita janë ato që ndihmojnë shanset e akrepit për të qenë të pasur. Sa po të gjejnë pasionin e tyre për biznesin, ata do të përdorin intuitën dhe do të mbështeten në mënyrë që të dinë saktësisht se si të bëjnë biznesin e tyre tepër të suksesshëm. Femrat dhe meshkujt që i përkasin shenjës akrepit, natyrisht e dinë se çfarë taktika të marketingu të përdorin. Ndërsa, ata janë duke punuar në një korporatë të madhe dhe nuk janë pronar biznesi. Ata do të dinë saktësisht se si të ngjiten në maj.